Dietarët kanë cekur ose kanë renditur në piesën e pikave ose renditjes së pikave që njeriu e përçojnë ose e dërgojnë në xhenet, është edhe ndershmëria ose besnikria. Ndershmëria ka të bëjë që njeriu duhet të jetojë në paqe me veten. Të jetë besnik, por të jetojë edhe në paqe me vetveten, sepse mbi të gjitha ku njeriu jeton në paqe me veten, e përçon edhe atë mesazhin pozitiv edhe tek të tjerët. Pra të jemi të ndershëm, të jemi besnik, me fjalët e tjera është domosdoshmëri për një lumturi në jetën tonë. Për këtë, dhe ne duhet ta kemi si synim tonin që në jetën tonë të ecim drejt një rrugë që e ka përcaktuar Kurani famlart, edhe pejgamberi alayhis salatu wassalam. Pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thënë, "Të jini të drejtë, sepse drejtësia ju çon në mirësi, ndërsa mirësia juve ju çon në xhennet." Dhe ju do të jeni të ndershëm, besnik, deri në atë moment që e flisni të drejtën, dhe Zoti xhelleshanuhu do t'ju shkruaj si besnik. Largoni nga gënjeshtra, sepse gënjeshtra ju çon në mëkat, ndërsa mëkati ju çon drejt ferrit.